Shumë kohë më parë, një vajzë e vogël qëndronte shtrirë në shtratë e sëmurë dhe e dobët me trupin e saj të brisht dhe mezi merrte frymë. Por nuk ishte qenë gjithmonë kështu. Dikur ajo rente zbathur në rrugicat me pluhur të lagjes së tyre të varfër, me flokët që i valëviteshin nga era dhe me një buzëqeshje që ndriçonte gjithçka përreth. Ajo luante gjithë ditën me miqtë e saj, motrën e saj dhe njëkohësisht ishte miqja e tyre më e ngushtë. Ajo motër i fshinte ballin kur kishte ethe, i lexonte përrall aneteve të gjata dhe gjithmonë dinte si ta bënte të qeshte dhe në ditët më të zymta. Babai i tyre punonte gjithë ditën tokën në një minjer të vjetër. I lodhur me duar të ashpra me sy të trisht, por gjithmonë me një përqafim të ngrohtë kur kthehej në shtëpi dhe takonte vajzat e tij. Ai nuk fliste shumë, por dashuria e tij ndiej në çdo kafshat që siguronte, në çdo natë që vinte pa u ankuar, edhe pse lodhja e kishte gërryer trupin. Jeta e tyre nuk ishte e thjeshtë, e varfër për plot dashuri, derisa një ditë sëmundja i mori ngjyrat ditëve të vogëlushës. Ajo e la në shtrat duke i vjedhur fëmijërinë. Por ajo kishte ende një dritare dhe një pemë. Vajza dërgje në shtrat. Një sëmundje e rrallë dhe e rëndë i kishte dobësuar trupin. Ajo nuk mund të vraponte, nuk mund të prekte më gjethet e pemëve. Ajo që aq shumë e donte natyrën, vraponte, luante, gëzonte me zërin e saj të gëzueshëm dhe të harreshëm. Por tashmë zëri nuk dëgjohej më. Çdo ditë ajo shikonte nga dritarja drejt një peme që ndodhte përballë shtëpisë. Gjethet binin ngadalë, njëra pas tjetrës, ndërsa ajo numëronte me sy të lodhur, por të zgjuar. Një pasdite me një zë të dobët, thuajse të padëgjueshëm, ajo i përshpëriti motrës së saj të madhe. Sa gjethe kanë mbetur ende në atë pemë? Motra, me një dhimbje që shtrëngonte krahërorin, u afrua, i ledhatoi ballin me kujdes. Pse pyet zemra ime? Vogëlushja mori frymë ngadalë dhe i tha, sepse kur të bjerë gjethja e fundit, kam ndjesinë se do të jetë dhe dita ime e fundit. Motra u përpoq të mos qante. Syt ishin mbushur me lot, por ajo buzëqeshi lehtë. Një buzëqeshje që mbante peshën e një bote. Atëherë do ta jetojmë çdo ditë si një dhuratë dhe do ta bëjmë më të bukur, tha ajo me zërin që i dridhej. Ditët kalonin ngadalë, ashtu siç kalon një stinë e ftohtë që ngadalë shkrin. Gjethet çdo ditë vazhdonin të binin, një nga një, por njëra, vetëm një gjethe mbeti e varur në një degë të hollë. Shumë e hollë, sa dukej se çdo erë do ta rrëzonte nga momenti në moment. E megjithatë, çdo mëngjes vajza e vogël e kërkonte me sy. Dhe çdo mëngjes ajo ishte ende aty, e palëkundur, e fortë dhe e pranishme. Dukej sikur gjethja po sfidonte dimrin e ashpër. Kaloi vjeshta dimri, erdhi pranvera dhe me ardhjen e verës ndodhi një mrekulli e vogël. Sëmundja nisi të zbehej. Vajza nisi të hante më shumë, të qeshte më shpesh dhe shpesh ajo ngrihej nga krevati me hapa të paqëndrueshëm, por me një vendosmëri në zemër. Doli në kopësht, donte ta shihte nga afër gjethen që i kishte dhënë jetë, gjethen që i kishte mbajtur gjallë shpirtin e saj. Por atëherë ajo zbuloi të vërtetën. Nuk ishte qenë një gjethe e vërtetë, ishte një gjethe plastike e pikturuar me shumë kujdes dhe dashuri dhe e lidhur me një fije të hollë nga motra e saj, një natë kur të gjithë po flinin gjumë. Një mashtrim i vogël, një gënjeshtër e bardhë, një akt i madh dashurie, një premtim i heshtur. Nuk ke pse të kesh frikë, për sa kohë që beson, asgjë nuk përfundon vërtet, sepse shpresa nuk ndërtohet me fjalë, ajo ndërtohet me gjeste të vogla dhe të padukshme, me fije të holla që lidhin zemrat tona në heshtje. Shpresa është kur dikush që të do
të mban gjallë dritën brenda teje, edhe ti kur je lodhur shumë dhe përton që ta ndezësh vetë. Dhe nëse ndonjëherë e humb shpresën, lejo dikë ta ruaj atë për ty, sepse ndonjëherë një gjetje e vetme mund të jetë më shumë se një pjesë e natyrës, mund të jetë një premtim që jeta vazhdon, një kujtesë që dashuria është aty në heshtje, por gjithmonë pranë. Njeriu është më i fortë sa duket, edhe kur trupi dobësohet, shpirti ka mënyrën e vet për të qëndruar në këmbë. Në errësirë ai kërkon dritën dhe e gjen, edhe një fije shprese, edhe në një fije gjethe që nuk bie, sepse shpresa është arma më e fuqishme e zemrës. Ajo nuk ka zë, por flet, nuk shihet por ndriçon, ajo lind në heshtje dhe rritet në dashuri. Jeta është një betejë e vazhdueshme dhe ndonjëherë forca më e madhe nuk qëndron në muskujt tanë, por në vullnetin për të mos u dorëzuar, në sytë që hapen çdo mëngjes me shpresën se ndoshta sot do jetë më mirë, në fytyrën e një fëmije që buzëqesh edhe kur është i sëmurë, në duart e një motre që gënjen me dashuri vetëm që të jap një arsye për të besuar, në heshtjen e një babai që nuk qan, por lutet në heshtje natën vonë. Jeta nuk dorëzohet lehtë, ajo e sfidon vdekjen në çdo frymëmarrje dhe shpesh ajo fiton, jo me fuqi, por me besim, me kujdes, me dashuri, sepse kur dikush beson në ty dhe ti fillon të besosh përsëri në veten tënde. Ndonjëherë jeta na e ndal hovin në mes të lojës. Një ditë jemi duke qeshur me motrën, me miqt në rrugicat e lagjes dhe ditën tjetër shtrihemi në shtratë sëmundje, duke parë nga dritarja me mall për një botë që vazhdon pa ne. Por pikërisht aty ku gjithçka duket se po shuhet, lind diçka më e fortë se frika, shpresa. Fleta që nuk binte nga pema nuk ishte thjesht një gjethe plastike, ishte një përqafim i heshtur nga dashuria, një dëshmi se ndonjëherë gjithçka që na duhet për të mbijetuar është një arsye e vogël për të besuar. Jeta, edhe në formën e saj më të brisht, ka një forcë që sfidon logjikën, trupin dhe vetë vdekjen. Filozofia e kësaj historie është kjo: njeriu është më shumë se sa ajo që mendon se i ndodh. Ne jemi më të fuqishëm se dhimbja, më të qëndrueshëm se stuhit, edhe kur nuk mund të ecim, ne mund të ëndërrojmë, edhe kur nuk mund të ndryshojmë realitetin, mbajmë ndezur një fije shprese, dhe ajo fije shprese mund të bëhet dritë. Nuk janë fjalët që na shpëtojnë, por aktet e vogla të kujdesit dhe dashurisë. Një motër që ngjit një gjethe fallse në një pemë të vërtetë është më e fuqishme se çdo mjekim që mund të kishte marrë, sepse ajo përçon një të vërtetë të thjeshtë, por madhështore. Sa kohë që dikush beson tek ne mund të gjejmë sërish rrugën për të jetuar. Nëse ju pëlqeu video, mund t'i bëni like dhe share. Dhe po të dëshironi, mund të bëni subscribe në kanalin tonë. Ju urojmë të gjithëve një ditë sa më të mbar plot shpresë dhe dashuri për jetën.